Do të vijem te, ditën e djeshme, Zoti Gazmend Bardhi ka mbledhur grupin parlamentar të Partisë Demokratike. Më te kemi pasur edhe këshillin kombëtar, aty ku është folur më së shumti për zgjedhjet e ardhshme, por gjithashtu edhe për organizimin e protestës kombëtare, siç e kanë cilësuar deputetët e Partisë Demokratike të datës 20. Sipas informacioneve të gazetarëve, sigurisht ka pasur debate në lidhje me organizimin e protestës, por gjithashtu edhe për zgjedhjet. Një prej zërave që në fakt e thot gjithmonë mendimin e tij është edhe zoti Myslim Urizi, ish deputet i Partisë Demokratike, cilin kam kënaqësi ta kem studio. Zoti Urizi, faleminderit që erdhe. Faleminderit për ftesën. E pasur debate, mund të cilësojmë debate apo rrahje mendimesh me zotin Paloka kryesisht për çështjen e organizimit të protestës së 20 shkurtit, por jo vetëm, do të kemi mundësi që të flasim. Po debate. Tash mund të them debat? E thash, janë dy opsione, debate, rrahje mendimesh. Ju mbetet ju. Bile unë e fillova fjalën time që për hatër një karrike të qelbë kudo që të jetë, unë nuk bëj kompromis me lirinë time dhe me parimet që kam unë. Kjo ka qenë arsye që jam shpall 2-3 herë mik nga ata që kanë drejtuar PD-n, merrni nga zoti Berisha në 2005 kur kam kandidu i pavarë, deri ke këta bizbitje fundit kur në lehtësitje e sipër kolektive, si duket i zonë Covidi më përpara, dogjën mandatet. Pra unë 100 jetë më japi i madhi Zot, bëj jetën gjatë dhe e kam shumë të shenjtë qenien njëri i lirë. Edhe nga tipja temperamenti, por edhe si i student, një nga mira i student e dhjetorit. Fund fundit, për këtë shejtan lirije, jemi ngritur 90-90. Po t'ishte resht, po resht, resht ishim këtë partia punës. Unë e shof në këndë vështrimin e njëri që kam 34 vite, që kam kontribuar të këtë subjekt politik nga 80-90. Dhe për ironi, si duket jam prerë opozitari. Unë kam qenë veç 2 herë deputet në opozit. Një herë 97-2005, kur PD-ja pat kput frenat, dhe treqereku i kopit, po në atë kohë ishte kino studia, ishin shumë artist, i pjesë nuk rojt më, nga Robert Ndrenika, a i njerë që vdet ferre e meral, që u bon deputet, që sa plasi dy feku pare lam për dhe në nëzituan të ikin me breke nga atjere në durës për t'ik jashtë, kam të leta faqebarë. Në atë kohë janë bërë deputet, 6 deputet ka fitu PD-ja. Herë e dytë ka qenë 2017, kur PD-ja prapë ishte në opozitë. Pas i kisha që ishë në 2014, që drejtoja degën numër 6 Shqipërisë, PD-në e Lushjes. Pra i kërkesë e demokratëve në atë fushat që bëmë 2013, që nëllën ato zgjedhje që nëllën. Kjo e gjitha për të bërë një përmbledhje të gjitha zhvillimeve që ka pasur për Partia Demokratike në këto 30 vite, protestave, fitoreve dhe humbjeve. Në bindjen time, heshtja vret më shumë se sa fjala e lirë. Heshtja ka vrarë kombe. Për këtë bijem dakord. Heshtja është paradhome servilizmit që është një vesh i pështirë i atyre që nuk kanë kelqje, s'kanë dinjitet, nuk kanë kurajë, janë pamoralshëm ndaj tetë artikulojnë dhe po t'ja morësh në vazhdimsi deklaratat e tyre i bi që të hanë me garuzhet çfarë kanë bërë me uturak. Pra po t'ja morësh, edhe është një pështirësi që jo të gjithë jemi një lloj dhe jo të gjithë durojmë këtë lloj palashliku në këtë. E ke fjalën për një rast konkret kohëve të fundit për Partinë Demokratike? Po kam fjalën në të gjithë rastet politike. Na ta filloj, na të keni qef ju. Do ta filloj me Metën, me Ramën që si lan gjopa thonë një jetë jo. Të mbetemi, do kthehemi mbrapa shumë. Jo, më jo, po. Do kthehemi mbrapa shumë edhe pastaj. Unë ta mora në të përgjithshme në trotë. E kuptova, ju keni qef që ta them tek Bardhi me Berisha apo me Flamurin. Po tani, po kjo është temë ditës do të thosh. Është temë ditës absolutisht. Por un thash ta filloj nga të kesh qefti. Se edhe këtë shqetësim e ke ngritur apo jo këshillin kombëtar? Patjetër, patjetër. Pra, un 2 vite akuza të ndërsjellta në kufin të sharjeve, tani u bashkuan, ndërkohë që jemi në prag të 2025-s. Tani a kanë besueshmërinë apo s'kanë besueshmërinë e qytetarëve? Se para un jam skeptik te ke bashkimi, sepse bashkim për të dhënë kontribute, hajde bëjmë. Po bashkim për të promovime, kjo më duket në mëzë që e themi rak u paska dashje të vdiq babash e kjo që lëre krevatit. Pra, gjithë kjo harmonia, gjithë kjo dashuri... Kush vdiq në Partinë Demokratike të rithemelimit? Flasim për vdekjet politike. Pra, shikjo që u arrestu Berisha që nuk del prej 50 ditës, që të vinë zyrë, që të ketë kontakte edhe, o burra këta, baba gjalliku i madhë. Mirë po, partia është një katon i vogël, nuk është metropolë, se Shangaj. Sa më pëlqenjë këtë shumë. Që kjo katon i vogël, nuk ka nevoj nëse vlezët e një krye familjarit fort, kanë shku si qenë me një tjetërit, pas një kjes ti, nuk ka nevoj të regojnë që e kanë tash fort edhe këte, edhe shkojnë shumë mirë me një tjetërit se do të rikthehet këj burri prap, edhe do të shikojmë se do të shkojnë në rëgjina është da prap.
Pra unë nuk ta fillova për unë të pyeta për protestin. Pastaj kaluam dhe unë personalisht, unë nuk mund të qeveris kur, miri që nuk lën gjë pa thënë deri në familje. Dhe pastaj u bë alianca e qelpsirave. Unë nuk mund të qeveris kur, miri që u bë se bet 9-21 janari. Dhe pa i mosh 2 vite, pra po ta marr ose merrni KPK-n e nanës. Apo me që keni qef ju Berishën me Benimamin, më herët. Me që e doni kështu, që ti morën atë gjitha palë. Unë nuk kam asnjë lloj kompleksi për të thënë atë që unë maj men, dhe për fatin e këtij këtyre maj men shumë, dhe që unë e kam jetuar. Gënjeshtra nuk tregohet kur dy herë i lloj. Mashtruesët, po të shikosh, nuk majnë men çfarë kanë bërë. Harrojnë gënjesht. Nërsa realiteti, derisa të lehtësh nga trutë e kokës, sa të jesh gjallë 100 vjet, një version. Gjë e jetuar dhe e prekur me dorë, tregohet sepse e ke jetuar vet. Absolutisht. Kështu që unë në këtë lloj amalgami të pamoralshmeve që kanë drejtuar në këtë vend 34 vite, dhe sidomos mas 2009-s, shoh një ngritje në institucion, një servilizmi, një pështirosje në lëpirje, sepse ore, në shkam mund shkoj edhe Shqipoja, edhe Kërmili. Shqipoja shkon duke fluturu, Kërmili duke lëpi. Forma, mënyra, pra, se si shkona. Pra, po shkove si Kërmili duke lëpi, atje mund të vdes, sepse t'janë thaj arjet rrugës. Nga dehidratimi vdes. Këta janë i ka hitë morin frymë në përshqetën të kretarë. Ta bëjmë pak zë më thjesht, nuk ka figurat besushme sot në Partinë Demokratike të rithemelimit për marrë dhe shifjate, do të dalë, do të dalë, pra, me që e shikoj që se këti qef që të merë me politikën përgjësi. Për mua është vrarë. Flasim edhe për politikën përgjësi, po duke qenë se vim nga këshilli kombëtar ditës së djeshme, ta thash edhe në hyrje të emisionit, ti ke lëvizur ujrat, ke pasur pretendime për mënyrën e organizimit protestës së 20 shkurt, siç kam patur non-stop pretendime dhe për çudi nuk më vjen mirë, por që ja që më kanë dalë fjalët. Qartë. Siç kam thënë do ta vujmë gjatë gabimin e djegjes mandateve. Do ta vujë gjatë kjo forcë politike gabimin e faljes së bashkive. Do të vujë gjatë mos pjesëmarrjen në reformën territoriale. Do të vujë gjatë nëse hesht për kodin zgjedhor dhe reformën që është emergjencë. Pra unë po ta marr nga çka kam diskutuar tra çetra ndjer. Meqëra fjala a ka pra, ka një propozim nga ana e rithemelimit? Pra mes tjerave se ndoshta jo të gjithë janë nxjerr nga mediat. Unë jo nuk jam nga ata që bëj bilbil fryçim për të regjistruar apo për të raportuar. Ti unë mbledhje. Po e ke vëmendjen e mediave, si do që ti etë, edhe ku nuk e kupton. Po unë akoma pa dalë nga mbledhje shoh disa media që kishin nxjerr që kështu i tha Morrizi atje. Po si duket? Do të ka regjistruar. Po ndoshta 260 veta aty nuk është ne çudi e madhe të marrë. Ato po dalim ledhat e grupit. Ai, mund s'pa ato të operohet më asyut, ato nxjerrin në publik se çfarë diskutohet mërena. Pra, edhe kjo është pjesë e servilizmit. Cila? Edhe kjo, nxjerrja, për të pasur i farë aksesi me gazetarë që ta ke mirë se unë të bëj lajmin, t'jap lajmin. Dhe gjitha për mu, qelpsilliku i politikës këtij vendi ka rrit në prill 2008. Tani servilizëm, se më thua që thatë servilizëm me gazetarët apo servilizëm me drejtuesit e rithemelimit, për thënë që si çfarë thotë ky? Servili është si mos mirënjë, është vezë dhe e kanë pisat. Karakteri, burrëria, edhe mirënjë është virtyt dhe e kanë të fismit. Do. Dhe servili nuk di se kujti serviloset më parë. Si ati që ka aty, lepe peke, si ati që ka qefti në zeri. E ka zakon, pa, e ka shprehi. Vezë, është vezë. Del me shpirtin. Po është, vesi del me shpirtin. Po, bravo, po, e thatë jo. Do të themi diçka konkrete për sa i përket pretendimeve pra, për protestën e 20 shkurtit. Unë e nisa fjalën time duke thënë që nuk i kemi realisht 5200 seksione. Pra ne jemi parti që kemi shtrirë gjithë territorin e Republikës së Shqipërisë. Nuk jemi parti që pretendojmë 3-4 mandate. Kemi qeverisë së Shqipërisë 13 vjet. Për fatin e ndoshta keq timin, po të mirë të atyre që s'më kanë dashur. Unë kam qenë vetëm 5 vite, 92, 97 në administratë. Pastaj kam nga 97 në opozitë, edhe me Nanën, edhe me Berishën, edhe me Ramën, 1, 2, 3. Por problemi është një njofë mirë terrenin dhe subjektin politiku bëj pjesë, dhe duhet se po të kemi 35.000 antarë rale aktiv, ne s'kemi nevojë të drejtohemi asnjë qytetari, sepse këtu tek ne është vrarë qytetaria, ne nuk kemi Franca, s'kemi sindikat, fermerë që mushin Parisin me mullar byku, që s'përkasim e fekale godin në Makronit, që djegin Athenën flak, që vinë kapitullit, nuk kemi. Nuk ka sindikata, po ama të kyfshatarit e fermeri mund shkoshë, ka pasur pak problematika, pse nuk shkojnë? Po si mund shkojnë, pse nuk shkojnë? Po këto kanë 3 vjetë që nuk shkojnë një tjetë, nuk dinë se ku kanë dalë. Pra që të shkojnë? Pra ne po them, pse unë këm gullë fort? Qelpsilliku i kësaj politike i ka rrajt në 21 prill 2008. Se pse duhet shkojnë këta? Këto thonë, unë kam qeftë marë frymë në përmjet Sjellos aty që është kryetar partije, ti lpihem aty dhe jam listë dhe dal deputet. Dalim te listat e hapura. Po patjetër. Po. Pra, nga 92, 91, 92, 96, 97 deri në 2001, 2005 kishte tjetër pesh deputetë sepse zgjidhin sistem majoritar drejt për drejt.
dhe shkonte ke infermeri i zonës vet. Shkonte i herë një javë atje për të takuar qytetarët sepse përgatiste terrenin për të pëlqyer prapo ose për të votuar në zgjedhjet e ardhshme. Nëse ata po të shikosh ndrojnë qargjet. Ku ka më palaço politikat? Ëh? Që ndrojnë qargjet si mashtrues. Rran 4 vjet fjeraj. Edhe ikën ndron kartën e Hell Samaron. 4 vjet Korç, 4 vjet Njërokastër, 4 vjet. Pra, ky sistem ka vrar garën. Ka shtuar civilizmin. Ne nuk kemi demokraci. Kryetarokraci të tre subjekte të mëdha politike. Dhe gjithë rubrika tash, ky që duhet jetë rubrik formale demokratike, parlamentare, është një monokratike sepse është vetëm Rama Beu. Ai ka mandatet, ai bën ligjet, ai thot pushon se s'doj, rri rreshtat e kipati. Pra thash duhet të kthejmë realisht syt nga duhet bëhemi gati për zgjedhjet 2025. Si duhet jemi pa vul. Duhet ja kërkova edhe atë vulës. Kam kohë, unë kam qenë në paktit dhe i vetmi në Shtaqysh në qeshorin e 2022-shit, në Këshillin e Parë Kombëtar. Pasi jam rikthyer në prill në Këshillin Kombëtar të PD-s, të rritë themelimit, pas rezolutës që kërkuan njerëz publike për ndjekje mandate dhe për braktisjet e bashkive. Zë s'do të shkosha. Hadi. Kam thënë që do të jemi të qartë me njëtin skem se kemi, ne nuk na ka edhe mramë thash aty, nëse se kanë nxjerr mediat që pare s'na ka më ishte gazi aty, s'na ka marr vulën as gazi as luli. Po nuk jam tek ata që dorë trokas, po kush e mori vulën? Kush e mori vulën? Administrata Biden nëpërmjet ndikimit Sorosit, parat e Megon Igalit. Po po po. Ajo vjen mirë atyre që mëngjojnë mua, si vjen mirë s'ma ndjen fare. Apo se i bëjmë më të fortë se çamë, se kur thuma ka marr vulën flutra, a çka po shemë me lulit? I mushet me natyrë që jemi të fortë. Gazin. Po ti ishte i fortë gazin, nuk është ardhje atëm. E provuam më të kanë 2 vjetë e kusur që kanë qenë në sinkron plot, kundër kësaj pjese që dje erdhën aty. Po nëse ndjekim këtë logjik, vula edhe logo nuk do të kthehet atëherë. Pyetja është drejt për drejt, si do të shkohet në zgjedhje? Si do të shkohet në zgjedhje? Nuk është nga ata që pret si Laraska me hallatat e demit. Un kam thënë që duhet krijojmë një opozitë të qendrës dia se konservator nuk bëhemi dot brenda me lloj-lloj. Konservatorizmi është një linjë elitare, shumë e ashpër për shoqërinë ku jetojmë dhe për këtë amalgam që ka sot brenda kjo strukturë. Po, e kishit ftesën nga familja. Familja është opozitare. Jo, më jo, konservatorizmi është familja e shenjtë. Familja e shenjtë. Ai kemi të gjithë që e duam familjen aty. Jo. Te ti thuaj Parti Popullore e qendrës djat, jo konservator. Është besimi në Zot. Ke shejtanë që se din ç'është i madh Zot. Është dashuria për dhe respektin ndaj pronës. Hem me mentalitet bolshevik. Te Parti Populiste e qendrës djat. Dhe emri si të kesh qef, nuk është emri dhe vula e që të bënd fort. Pa flet, në flet në votimin 14 maj, Sali Berisha nuk e kishtë emri. Hym amalgam, mu se kam votur listë në këshillë, dhe e themi 100 herë. Dhe nuk do të votoj kur i subjekt jetë politik që bindesh me parimet dhe bindit e mija të 34 viteve të të marit me politik. Kështu që popli thot, o vilo maj koshat. Edhe këte duhet a shikoj mirë, Sali Berisha, Mysli Murrizi, Flamur Noka, ata që janë aty, edhe gazi mrena. Kush është ajo që do të hym zgjedhje tash? Ne jemi parti ilegale si mërgata e qyqeve. Unë nuk shkoj më tek LSI-ja. Çfarë përgjigje morë? Do të shikojmë vendimin. Unë nuk pres në gjë, më që më drejtuat mua. Mysli Murrizi nuk pret në mrekulli nga vendimet e këtyre gjykatave. Kur shoh kryetar gjykatës lart Partizan Sokol Sadushin, nën kryetar Hetusin Pandon, po. Shoh atë maton ke administrativi atë Hetusin tjetër. Ka një plan Voranin, se majoranca e nisur fushatën, ë? Patjetër atë thash dje. Ai ka 200.000 patronazhist, 210.000 vetëm punë që paguan nga taksat e shtetit. Është në qeveri, ka 60 bashki, 45 bashki, 5 bashki. Do marri më shumë, tha, kryeministri Rama. Po, mërë, po, kryeministri Rama e nuk është aqë, është, kam thënë në studio që është në fazën që po merë frymë me kalam. Pra nuk është i lirë, nuk e ka kokën si për ujtë. Me zëvendës kryeministri në rati, me tre ish ministra në hetim, me Megon Igalin që do të nohë 2 ditë mas dashuris, ati, 1 ditë mas Blinkenit, ati, dhe e ka trash, nga 6-16 herë, është gjyëtarja, e djeshme, për zullumin që ka bo me Shqiprin, me aferat e inceneratorëve, me PPP-t, me tendrat e akshit, me tendrat sekret. Ky po ja doli deri kur të vinë zgjedhjet, i bi që të jetë padrino e real i kësaj drejtësie të 20 prokurorëve të spakut. Po ja doli. Unë nuk besoj që do ja dalë. Unë nuk besoj sepse ai Blinkeni, pavarësisht se është paradhome Sorosit, po mund të vinte të takonte Ramën dhe po pse vjen Blinken? Pse vjen? Jo më po ta them. Unë nuk kam folur me Blinkenin. Unë jam tifoz me Trumpin, po të kem drejt vote, ikin kam në Amerikë, nisem këtu tash për të votuar nëntor për Trumpin. S'kam lidhje me Biden fare. Nuk i urrem ata janë komunistët kamufluar, i urrem. Ata që nuk e bëjnë dot komunizmin gjithë vendet lindjes për të krijuar njeriu në ri, socialist, duke prish familjet e mëdha, po e bëjnë duke prish familje fare. Prindi 1, prindi 2. Skripsi duhet të kem respektun për i president që mas do fjalimi rrok perden qaf.
Shkri dhe gaj me mu. Ka të bëj më shumë e moshën se sa me ideologi. Ha, për zot, jo më, ka të bëj me ata që e majnë mëra pas e këshu duhet me moshën. Pësër me të dyrim është, burgu me të dyrim. Presidentës bëhash me të dyrim. Pa mirë, edhe deklaratat e ish presidentit janë plejt, frikshme. O, ja? Miku im, plejt e vjetë, thonë, jala në artë plejt një nga kam, që nga koka le thitë fliqë dhe ata që ke pjellë mëra pa. Mirë, me që zë e jemi... Kështu që nuk e Blinga një pëse shtakojnë Ramën dhe Ulqiun? Jo, Ramën dhe takoj. Jo, jo, Ramën dhe Ulqiun. Ose Ramën dhe që është i Ulqik, i aji që i tjujnë, i Ulqik. Një tjetër dhe Jalasoj, që është ministri jashtë. Një Ikli Hasani. Mm. Sepse, si homolog, me që ne jemi si të barabartë për Amerikën, në këshilë të sigurimit, antari NATO-s, ne që bëjmë liderin global, a i duhet takoj, është sekretar i shtetë, është ministri jashtë, takoj Iklit. Që pun ka e me Dumanin? Ka qenë shoku shtetit, Dumani ka marrë shkon shkodër. Nuk është konfirmuar diçka e tillë. Nuk është konfirmuar nëse do të atakoj Dumanin apo jo. Ama është konfirmuar që do të ketë një takim me kryeministrin Rama, me patjetër edhe ndoshta një konferencë për shtypin. Unë besoj që ndoshta jeni të vënuar, po unë besoj që do të takohet. Do të atakoj. Pse do të atakoj? Po pyetni. Ka përcjell ndonjë mesazh, do ketë sanksione të tjera. Po çfarë ka sekretari shtetit? Se vjen disa ditë përpara protestës së opozitës, apo? Jo, mor. Vjen përpara vizitës së Zelenskit nëse do. Jo më burr, jo. Po Zelenski tash i ndajm pikpamje ndryshme. Zelenski më shbosi. Si, pse? Është i vetmi kryeminist që ka bërë më shumë kohë lufte sa kohë paqe. Ky president i Zelenskit. Po, po se ha, kur ka qenë lufte? Ka lufte s'ka lënë një herë mjaft duke hyrë ballonës duke bë guhit turistike. Tani. Tash i kemi vetë pozita që është. Jo më zotë, çfarë pozite ka? Nuk britë as Hitleri, as Stalini, nuk ka sensibilizim. Çfarë ka nevojë? Sensibilizim. Po ç'ka po sensibilizim? Në rrethana që është. Po çata ka di kemi ne pa lek vet, ne kemi 7000 pensionistë, jo kemi ngrit jashtë gjeldet. Nëse mbetemi te Blinken. Jo, jo, po ne po sa loje pis. Se jo dhe poshtë të gjitha variantet që tash. Jo, po tash është në prag të protestës së opozitës. Thoni ju. Zelenski këtu, po ky zëri majorancës. Nëse do, mund të flasim edhe për zhvillimet e fundit në Kosovë. Ky zëri majorancës, kjo është tjetër gjë. Pse? Ky zëri majorancës. Më thuaj për vështrim. Un pa kthe nga krau tjetër, un nuk duhet bëj avokat në djallë. Ai vjen një ditë para se dënohet me Konigalli. Me që vjen 15 dhe e ka gjyqin 16 atij. Ë? Fakti i takon Altini nuk e di çfarë thot. A do thot mëllë dosën Ramës apo hapi dosën Ramës? Pra po të bëj un ashtu siç thot majoranca që vjen për ne. Jo zotëri, jo. Ata çfarë u ka dal Horlliku sheshit, duke paguajtur vrasës me pagesë, zëvendës drejtorin e FBI-s së New Yorkut, i nga 33000 veta që kanë punë FBI-a, po shumë i rëndësishëm, ato. Është thik mas shpinë për event antar NATO-s. Pra kur ta blen Rama, me dorë duçkën dhe gonë nezët, imagino se qatë bon Putini me Xing Pengu në po Kim Jongun, ta blenë komplet me gjithë FBI. Edhe kjo nëllë në event që pretendohet që jemi në i sofrë bashkë. Pra jemi antarë të një kudion, tavoline kapove, ose gangot e botës, NATO. Por me kolare dhe armët mrapa. Nuk i majnë brest. Kështu që opozita thotë që vjen, me që ka shpalë Berishën në Angrada, për të bërtit, unë i thash, hajte, i kam për i letët hapë. Do ishte mirë shumë vindem datë i zet. Blinken. Po, eftova të vim datë i zet. Që në pjesë e protestës. Jo, për të folë para shqiptarve në rëzditën e simbolit që duhet jetë më i fortë se i maj, çdo i zet shkurt shqiptar duhet dalin shesh. Dita që ka tërhequr zvarë simbolin e diktatorit, për të mos pas më diktator tjerë. Dhe le të vi Blinken, le të vi Biden, ku di unë, kush është gjallë nga ta? Baker, Colin Powell, Hillary, do të mesha, ku di unë, shumë rrëpë mrapa për të naluar gojët e çdo i riu që të fliste, po të fliste Blinken i më datë 20 shkurt. 20 shkurt, do dalim për simbolin e rënjës së diktaturës, apo do dalim për kaosën e ngritur nga ri themelimi? Ne jetojmë... Apo se kanë 1100 probleme, se të bim dhe akord? Jo, unë vetë, ne jetojmë një vend që jemi në diktaturë, dhe i diktaturë are në 34 vite, post komunizm se ka menuar kur. Unë s'ka menuar që edhe Amerika për rëshkiste but, kështu si që ka rëshkit, ne komunizm të kamufluar, që t'jemi sinqerë. Unë se kam menuar kur që në 34 vitën kuadrat të reformës në drejtësi do të ishin thicirat e fund viteve 90, hetus, gjyqtar dhe prokuror të atij regjimi bastard, në majën e kësaj drejtësie të re, edhe duke shkel kushtetut, se kanë qenë hartus të reformës në drejtësi. Që në një kapitull në preambull, por këtë keni qenë, pra Partizan Sokol Çadushi, Ben Kraja, Jar Sheshi, Lir Pando, Dvorani, ke unë flasë me emra. Ne kanë marrë miratimin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, se kanë qenë mbështetëset kryesore apo jo, reformës në drejtësi, por gjithashtu edhe ngritjes së SPAK. Atëherë, nëse Amerika qun për krahje të një demokracie, rikthimin e individëve fundrinë të atë regjimi bastard, në krye të kësaj drejtësie të re, pa të fat një zezë për vete, sepse Amerika shumë herë më e madhe, sa i grush njerëzish që kanë çengelin hund nga Sorosi dhe drejtojnë
edhe deri nëntor, këtë që quhet Amerikë. Po kur kam dalë nuk e din apo kam dalë nuk e din. Edhe e bën. Kjo më bën të mendoj, këtë i kam thënë jurikimit, ju pas keni marrë në qeverinë e Verozhës. Përderisa shoferi i Verozhës ka dalë në pension nga ju. Në ambasadë amerikane. Ha? Përderisa kryetari i komitetit, sekretari i partë Lushës dhe çdo fllitësire që ka qenë pjesë e organeve të inkuizicionit komunist, ju i keni marrë dhe i keni stërhuar 92-shin në Amerikë me viza me lotari. Pse duhet të stërkohesh me azil politik sekretari i parë një rrethi? Ai ishte në rend demokratik, se nga janë pret Berishën në shtëpinë e parë me qëllim të kuq dhe Safet Xhulalit, nga ana tjetër sekretari i parë ku diun Tiranës apo Luçës i jep statusin e azilantit politik. Nuk ka lënë lumhan edhe komunist qelpsir pa grumullu në Amerikë. Pra nuk beson në spak. Po e kam besuar në idealizëm të tepruar kur kam qenë 22 vjeç në 90. Kam dalë sheshe dum Shqipërinë se Amerika, dum Shqipërinë se Evropa. Po nëse Amerika më thot mua që a ke bo gabim, po Arben Kraja është ai që ka arrestuar në korrik të 90-s. I qytetar nga Shkodër Arben Luçin në Vorë, pse do vinte për në ambasadë e ka qytë Vorën zonë kufitare? Kjo është turp. Tur për çdo fllitësi në administratën amerikane që përkrah këto fllitësira, që ti jeni sot në kupolën e rrethë së drejtësisë. 34 vite mos orzu ky regjim bastard. Dhe në atë regjim bastard nuk kanë vujt vetëm ata që kanë gjen për ndjekur politik. E kuptova. Një grush bllokënësh kanë menuar se kanë jetuar mirë. 95% e shqiptarëve kanë qenë të survejuar kimi pas. Historiqë dihet. 156.800 spionë, jo ndoshta si di, që i ri. Spion. Pra gjithë kanë qenë survejuar, gjithë frikur, gjithë tremur. Nuk shkojnë të gajme qenë... Si? Sa kemi sot? Unë nuk i quaj spion oficerët e shërbimit informativ. Se pretendoj që formalisht në 90-90 jemi në pluralizëm. Demokraci nuk jemi. Dhe ai 20 shkurti është kundër... Me që the që jemi akoma në diktaturë, na ju pyes. Po pra, ata janë aktiv që janë gjallë që nuk kanë vdekë. Dhe po të shikosh fakti që shërbimi informativ ka 70 nga këta, sigurim sot mërëna 23 drejtorë. Po të shikosh që ka KLP, ka KLG, ka policia 208 dhe sa. Ka kudo si copat pistat qelbit, mas thyrjes ati bustit prej bronzi, që përndarë kudo, ka parlamenti. Trudhë spionë sigurimi, ka parlamenti, sot. Nuk gudzonë në ramat hapi dosit. Ky anti enveristi, ky rebeli, ky që e mori Ramizalia nga Korfuzi që në shpit Ramadan Karanxhës, që në zori Fevziu për gjimin. Ky që se hapë dosin në ditë Nikolës, se të vetën, ku di unë. Që si apë këtë i kam kartonat? Që se votoj ligjin që qojë më rizi, 2020, për u bosë synet nga gjuho dhe i ku poshtë avëlinës, i dha porosi deputetve më zëvotoni. Po dalim në temat tjera, zodi më rizi. Gjitha kanë bëjmë diktaturën. Na shqiptarët në 20 shkurt këtë herë, në 20 shkurt, dhe 20 shkurt edhe tjetë pështimi kryeministër, edhe Saliu, në 20 shkurt, edhe ju duhet dalim. Protest komptare. 20 shkurt duhet i pra, protest unë nuk komptare. Shof. Në 21 çfarë do ndodh? Atë pyet atje. Kjo i takon subjektit politik. Pikrishme, pra ndaj edhe unë i pyes, sepse ke ngritur disa problematika, ke thënë si do të futemi në zgjedhje, pa vule dhe pa logo, ke thënë gjithashtu s'kemi një kod, një propozim, apo jo, ka nisur reforma, reforma zgjedhore. Personalisht e kam fituar një betejë me të gjithë lëmhanët e politikës së bashku, në gjykatë kushtetuese kam prish hersen e Damianit dhe të Lulit me Oertin e të Ramës me Damianit. Sot me vendim gjykatës kushtetuese nuk ka hers. E dim këtë. Po, e po se din këta, që vinë vërdalë në përasho, thonë do t'i hapim. Pra, listat, si pas kushtetutës, thuhet jo më pak se 2/3 hapra. Po pra. Të lemërë edhe servilit që lëpihen. Është dedyrim kushtetutës, po. Pra. Si që është dedyrim kushtetutës edhe vota diasporës, po asë i gjës po bëhet. Kisha pak më parë për vajsuës. Është dedyrim kushtetutës është dhe i vendim gjukatës kushtetutës. Pra, për këto gjitha të arsye që po thonë ju që nuk zbatohet vendim gjukatës. Po, një sekonda shi, se listat e hapura është dedyrim kushtetutës. Vota diasporës dedyrim kushtetutës. Po. Tash pas ka disa pika që bijem gjithë dakord, apo pse që ka kaq vështirë me bërë një propozim. Atëherë, nuk i len diktatori pra. Kjo është arsye që duhet të jemi 20 shkurt. Se në një shtet që pretendon se është demokratik dhe nuk jihen vendimet e gjykatës kushtetuese, edhe vendimi i Olta Xhaçkës. Çfarë tha kryetari i gjykatës kushtetuese? Unë s'kam ndonjë konsiderat personale për të. Që ka qenë kryetari bashkëtarës. Nuk jihen vendimet e gjykatës kushtetuese, mendon se nuk do të arrihet vota diasporë 25-ën? Po pa presion të fortë ndërkombëtarëve, jo. Jo. Dhe jo. Sepse nuk ka qejf të votojnë ata emigrantë, ky që është pushtet. Por dhe i pjesë hije që është në koalicion me këtë që thotë, çna duan ata kemi këta këtu. Për çfarë do t'i prishte punë? Se të paktën deklarata janë pro. Kanë vërejtje mbi implementimin, edhe majoranca edhe opozita, tani s'dim këtë quajmë opozitë. Unë nuk ju besoj deklarata tyre sepse tanisa ose po e myllim ku e fillova. Kaq pështir janë ata se çfarë kanë thënë për një tjetër se janë pa besueshëm ku i shef krah për krah dhe që rroken qafë. Referohemi deklaratave. Po nuk kanë vlerë deklaratat. Nuk kanë vlerë. Deklaratat e atij që ka karakter, dijetet dhe skuqjet nga çfarë kërkon. Çfarë ka thënë përpara? Unë çfarë thash dia? Ora, falje është fisnikri.
Pa dil njerë bashkë një konferencë shtypi dhe kërkoni falje për çfarë keni pushtyrë sollat një tjetër. Berishës edhe Bardhit, po thonë. Berishës ishte atje, po Nokës, Palokës, Bardhit aty që ishin sallë sipas. Ku ishte? Ha? Pra të kërkosh falje nuk është turp, nuk është për ulje. Do riste besueshmërinë e qytetarëve kjo falje? Më së pari do të qetësonte shpirtrat e atyre që besojnë flamurin dhe që besojnë gazin. Jo të myslimit. Unë e duan në konceptin moral të kësaj paleopolitike që duhet shkputme nga kjo baltosja 6 muaj dhe sheqerosja 6 muaj tjerë. Humbin tërgon... elektorat. Si? Humbin elektorat. Kush? Si? E humbin elektorat. Duke... Kjo baltosje pra, mungesa e vërtetësisë. Po patjetër, po patjetër, po patjetër. Sepse qytetarët ka një kosto. Nëse i vëm para faktit që o palaçën tim, o palaçën e Ramës, o qelpsirën teme, o qelpsirën e Ramës, po, në këto tieni ditë tranzicione e mesut zgjedhim versionin më të keq, më pak të keq. Pra tani sa tek ai i zë shkurti i thash, ne nuk ke, se po të ke sindikat, nuk ka nevojë ta ftoj Partia Demokratike as çdo subjekt. Po jo edhe kur nuk ka sindikat. Nuk ka, nuk ka. Ne jemi fermerit e blektori i bën bashk, nëse kanë besim te ty. Po pra ne kemi besim te ty, bashkohen protestë. Ne jemi popull që duam apo s'duam, jemi të jemi kthyer në narkoman ndaj politikës. Kemi kriju varsit plot nga politika. Jo, jo, është sistemi. Po s'naftoj, është sistemi që i glabron. Ai sistem. Është një vend i vogël. Ai sistem që thashon. Jo, më jo se un po marr rastin tim. Ashta un s'jam ndonjë burr i mirë. Por të paktën nuk kam lëpir kurrat atë që kam përshtyrë dhe s'kam ndërmend ta bëj sa të kem frymë në këtë dynjë. E para, e dyta. Nuk është nevoja ta e kompromos. Jo, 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 e dyta, apo do dal ke zgjedhjet. Pra më që thoni ja sistemi. Unë ja ofrova i mundësi kryetarëve shqiptarë në 2021 ishte një subjekt të ri politik. Për herë para i subjekt kishte 105 kandidat. Një është të thjesht dhe asnjë ish antar partisë punës, asnjë spion i sigurimit. Asnjë. Po s'mjafton vetëm kjo. Ja po shkoj, po për çfarë? Pse ka lexu programet? Çfarë programi kishte Rama? I herë tepsini, herë kusini, herë rotin, herë defin autobus. Le? Dhe më thoni sa mirë ja u ke bën Ramës, Metës, Berishës, Bashës, ato vite që majtë mandatet. Ke qenë ekselent. Po për votën, as sikur të ishe me ndonjë nga këta 18. Pra duhet ishe unë se s'bën, me nga një nga këta që ja u kësha bën mirë, që u kësha thonë panaqo. E ky nuk është i pafajshëm mos i qytetar. Ti mund gjenësh një herë. E kuptova. Zoti Murizi ka një pyetje. Nëse më gjeni herë fajin e ke ti që gjen, nëse më gjen dy herë fajin e kam unë që prandaj. Se jete te Partia Demokratike rithemelimit në këto momente. Pse jam? Po. Sepse nuk i kam shit aksionet e mia dhe s'kam bë pazar me kontributin tim. Jo, jo. Po a beson se kontributi yt mund të çojë gjërat përpara? Unë nuk jam tip që tërhiqem. Nuk hesht. Po ke bërë disa kërkesa për shkakun ditën e djeshme, duhet se do të luftoj fort. Duke pasur një përgjigje. Duke qenë që ai Këshilli Kombëtar i Djesh ishte më shumë në funksion të organizimit të protestës. Por unë nuk mund ta linja. Ka të gjitha shkojnë bashkë. Nuk mund ta linja ka limonat, po nuk shkojnë gjitha këto kërkesa nuk bëhen për 8 ditë. Se flamuri i llogarit 2 javë se me 9 javë me 4 ditë. Po ka të bëjë me frymën, ka të bëjë me frymën, besueshmëria e qytetarëve. Aty u deklaru nuk ngrihet për 7-8 ditë besueshmëria e qytetarëve. Këta shturat lëviz janë shoh. E po atëherë në 2025-ën? Jo pra, këto 8 ditë nga 12-a në 20 mund të lëvizi kushdo për të maksimalizuar antarësinë. Ata që të vinë dhe për t'ju mundësuar në lehtësim transporti dhe ata që të jenë a ditën e ndarë. Frymat nuk ngrihet për 8 ditë. Ai që mendon që ngrihet frymë dhe përbën kaos për fryma dhe kaosa ngrihet nga ato kërkesa që thashët. Dhe u premtuan që masi së shkurtit të mbledhet një këshill kombëtar për bëjë analizë Partia Demokratike e rithemelimit që të heci në këtë linjë. Se bijem dakord edhe unë prandaj të kam ftuar në studio sepse mendoj se gjitha pretendimet që ke ngritur ditën e djeshme janë të qëndësishme dhe do të çojmë përpara opozitën. Nuk hej dorë nga të kërkurit brenda forumeve nga të bërit publik dhe të denoncuarit në shej qytetin. Apo je i vetëm në luftë? Atëherë jo, nuk jam vetëm. Se aty edhe zoti pra ato njerëz që kanë stof politik, se aty të shih nuk ka parti politike në këtë TVQ vendi që s'ka dallkauk politik, idiot politik, servil, lpirsa, nuk ka parti. Dhe aty dolën sa që thaj ke i punë, mi e shohen për dorë të rëkata, bashkimi, gazet e na qojnë fila. A thu se dje erëm qeveri, mi tarë gazet e ne, i kur ama dje. Si s'to se basha falë protestës tuaj, që ndresës tuaj, shkurt. Ha, basha s'është, a i rama s'është për kryeministë. Rama vazhdoj prapë. E dhe rotacion, unë thujnë parlament votacion. To rotacion. Pushtet vjet me vot, jo me rot, o rot. Se e dini që rot e kësha arana këtyre. Jo me nuk vjen e, po se. Pra, nëse grupi i deputetëve, 37, 27, 57, nuk e di fara. Po. Nuk përveç kërkesave, edhe ato duhet ndroj mos bjeri pre i far monotonia që e ka qef qeveria. Nuk zgjidh gjë për 3 minuta me shashka ky maraton ligjit online. Nëse nuk ulet me kam tokët kërkoj konkretisht të vaj gishtin plak dhe për mua gishtin plak për të kthyer suverenitetin e votës, për t'i dhënë një farë frymarre demokracive edhe mbrapa subjektit politik. Edhe Shqipërisë është prishja pazarit prill 2008-s. Nëse nuk e bën dhe këtë kaos e ka marrë përsipër Luli,
sot, a, nuk më vjen mirë mu. Por të ngrihet Enver Hoxha nga varri, që nuk duhet ta shoh gjikon soje sorallopt aty. Nëse do të mori këtë kaos, do të jem me te. Do të jem me te për ta mbështetur në një kaos drejt. Dhe duhet të hartojmë një program me pak pika për t'ju vajtë detajet. Kemi as programin as kodin. Zgjedhur. Është edhe akoma. Ka nisur. Po i ka nisur, po nuk e lexon kush, shikojmë Big Brother Miletin, gjë çfarë mund. Unë shoh lokale këto, edhe lokale të mira me muzikë që kanë pasur nuk gjejë dot vend, për shemb. Me ka filluar Big Brother, do dalin Meri, do hyj Skënderi. Delta Hiri hyn ku diun, Shefqeti. Po më dalin protestë për lëvizje me ke patur. Antarët e komisionit reformës do të jenë pranishëm apo do të vazhdojnë protestën? Pra do ta kundërshtojnë. Protestë kanë ku bëjnë organizim sepse zhvillohen online. Para se të shkojmë tek antarët e komisionit reformës. Po për ta përmbly. Jo, po pra, unë do doja që ky grup parlamentar, që është më i madhi opozitar në numra, jam dakord te. Në numra, po. Duhet dalë pas parë të mbëj mua me vetët, mamushi mendi mua që jam pjesë e kësaj strukture. Që unë kërkoj këte, pra 3-4 gjana që janë drejta, që i shërbejnë demokracisë, demokratizimit. Si? Ty e ndës ta kam bush mundi. Po sepse akoma s'po ngjoj dhe këtë i thash dje. Kur do ta shkrepni për të thonë kush është mendimi juaj, më desha ta di. Nuk e di më thon apo? Nuk pat sepse do të flasim në një mbledhje tjetër. Po më nuk i lëra hatën, çdo mbledhje që të ngrihen. Nuk lëra hat as Palokën, as Berishën kur të vjet, as Nokën, as ata që kanë ardhur. Dhe mirë e bën. Po. Por nuk është puna se e bëj mirë apo se e bëj mirë, po unë nuk rrit dot se hirxhi. Unë durt me kallë mund t'i bëj nga lopata nga puna. Mund të bëhen durt nga kallë durt, duke durt trokit çdo lloj. E kuptova, të lutem, çfarë do ndodhë në datë 20 shkurt? Protest. Protest kombëtare? Kundër, apo protest kombëtare, sepse nuk është, përderisa ju bëhet thirrje çdo shqiptari kudo që është, madje edhe atyre që jetojnë jashtë, po të kenë takata mundësi për ta. Po kemi parë ca protesta kombëtare, të cilat nuk ishin tamam tilla, ka pas pjesëmarrje të ulët. Ky është koncept. Tani çfarë ndryshon në këtë pikë? Do të ketë se është folur për mosbindje civile, etj. Unë nuk jam tek futurakët që unë nuk jam tek ata që them që mandati i Zot do përmyset do vi qeverimi 21 PD. Nuk ka ndodhur kjo nga protestat jo një herë. Nga PD-ja jo herë. Nga PS-ja po. Ë, kanë ndodhur, po kanë ndodhur me bandat 97-të. Me bandat e 97-s, se kur thon PD-ja është edhe unë që më vjen për të qeshur. I herë do ta doja të ishte, me të thon drejtë, po s'e kam parë. 34 vite. Aty kam qenë. Kështu që po e ngrejtë shumë pritshmërinë dhe çfryhesh është gabimi atyre që mendojnë se gjenjën gjithherët me tjetin stil, tjetet njerëz, se në tjetet njerëz jemi. Po, pra, po. Por opozita është në drejtën e saj dhe nuk ka mision më të vështirë për shumë fisnik se të qëndrojnë në opozitë dhe për mua, nëse ekziston mundësia çdo ditë do të ketë protestë. Jo të bëjmë protestë. Jemi dakord, protestat. Dhe unë nuk i mas nga numrat se ky është bolshevizëm. I mas Ramiz Alije kur nxirrta antimitingjet, ë? Krijoi PD-n lushje, dil në antimiting vullnetar të Enverit. Limos Dizdari ish kolegu im. Do të kam pafund halle edhe do të ishte mirë që dinim çdo ditë në protestë. Do dalin edhe jashtë thirrjes politike. Jo, jo. Nga një grupim politik. Duhet dalë, po pse s'thash? Për çfarë rrazi vet? Pra duhet dalin edhe jashtë. Se s'dalin është tem tjetër pastaj, se e tham vendi vogël e sistemi. Jo, më skemi sistem, ne kemi edhe ju për ta përmbyllë këtë lutje. Jo, jo, ju personal. Po, pra po. Mediat, analistët. Zdil ju nga sistemi ke 34 vjet, shoh po tjetë surrëtorut, jeri qundi politikan, jeri analist. Tu s'ka fakultet për analizë. Unë për shkakun jam i ri, nuk është se jam i. Nuk po flas ju si individ, ju si media. Jo, jo, me që po flet për media. Pra, jo, po për media po flas. Pra më thot kjo drejtuesja juaj më shaj do të jesh përballë thot me një analist. I thash, "Më fal, çfarë ky? Analist. Çka ka marrë unë ditë ke tu fakultet për analist?" E kuptova. Ta lëpirsha që herë dalin se analist, mos e futën listat e partive bëhen deputet, mos e ikin prapë bëhen si me hyp, mos e thon do bëhemi shoqat pacifiste, analist. E mbyllën pra, sot i mërizi. Shoqëria është e mërthyer dhe e kapur sidomos në këto po. 16 vite nga ai pazari prill 2008. Grupi i rithëmelimit bashkë me Bardhin 47-57 me gjithë Monikën nëse do mërena duhet ken kalbet e kthimin e sovranitetit votës. Bashkë me Bardhin the, nuk the bashkë me Berishën. Bashkë me grupi i rithëmelimit thash. Po pra, grupi i rithëmelimit. Grupi i rithëmelimit është Berisha, është Berisha pra. Po përmend Bardhin ama. Bashkë me Bardhin. Bashkë me Bardhin. Dhe bashkë me Monikën nëse ka qef thash. Zoti Mirizi, të falenderoj shumë. Mersi si gjithmonë. Edhe unë të falenderoj. Faleminderit.